lënë aty. Është shoqata kosovare për marketing të bashkëpunëve, me për të Ne jemi në sektorin e veshmëmbathjeve sportive që sa vite, unë personalisht për 2002-ës. Deri tani kemi si thonë, përfaqësue brende, kemi shitën produkte të firmave të njohur si kur Nike, Adidas e tjera. Tash është projektin e kemi, domethënë me qitë një brand tonin. Jam në kontakt me disa persona këtu dhe ato që prodhojnë këtu, masi jemi Kosovës, kisha pas qef, masi ka kualitet, cilësi, pse jo me prodhu këtu, me importu në Francë, po edhe në Evropë tjetër kohë, në Gjermani, Zvicër, në Angli, po pse jo dhe Amerikë, Kanadë, se tregun e kemi, dim që shkojnë punë. Oui, notre société est spécialisée dans le textile sport en France et on achète actuellement, on a un sourcing basé sur la Turquie, le Bangladesh et le Portugal. Et on pense que le Kosovo est un sourcing intéressant pour l'avenir. Donc c'est pour ça qu'on est venu sur cette convention et en même temps on en profite pour visiter les usines. On a déjà concrétisé des coopérations avec des fabricants Kosovo. Donc on sait qu'il y a des possibilités puisqu'on travaille déjà. Et évidemment, on est venu pour élargir un petit peu nos horizons et notre sourcing pour trouver de nouvelles usines. Prej kësaj konventet të si vjetme, po presim ma shumë se prej vjetëshet. Vjetë kemi pritë shumë ma shumë, mirë po si vjetë po presim hala ma shumë, se nuk ka qenë diçka, ndërsa që është hera e dytash. Besojmë që herën e tretë, të katërt ka me qenë organizimi ma adekuat për neve si produs, ndërsa me i marë parasysh krejt produktet e produsve, me ditë me bo dalimin në mes të secilit produs, për arsye se kur dalohen produktet, atëherë dhe investitori vjen ma letë na. Na gjithë shka që bojmë është që nisëm pizarës, e kemi për shembull shtypin, paternën, qepjen, gjithë shka krijohet na. Çka po shene këto është diçka unike që e kumë bo, që nuk është e marrë në dikon, është diçka e jonja. Shumica e kompanive janë të vitit të kaluar të cilat kanë ngrit kapacitetet e tyre, kanë filluar të eksportojnë dhe kemi kompani të reja që kanë shumë potencial, realisht që shesin vetëm në për tregun e jashtë Kosovës, dhe ato kompani të cilat kanë bashkëpunim me rajonin. Kështu që si vjet realisht si industri qëndrojmë shumë mirë, vetëm se tash shpresojmë për përkraje më të madhe për institucioneve publike.